në institucionet e rëndësishme mediatike në Shqipëri është greva e urisë naftotarëve të Ballçit. U desh që ata të mbyllen për të disatën herë me një vendim personal për të mos ushqyer, për të vdekur, me qëllim që të fillohet të fritet pak për kërkesat e tyre. Në lidhje drejt për drejt, un kam Sokol Dautin, i cili praktikisht është një grevist, ja ku është. Sokol, përshëndetje, mirë se erdhe në program. Mirëmbrëmadit. Kam një pyetje të menjëhershme, e cila praktikisht do të duhet ta kishit bërë gjatë gjithë këtyre muajve. Duket sikur ktheheni vazhdimisht Sokol në të njëjtën pjesë të spiralës. Si më thën, ju keni një kërkesë, ata nuk ju dëgjojnë. Ju trashni pak gjuhën e të folurës dhe thoni që ne do vdesim këtu. Ata gjejnë një lidhje për të ardhur tek ju, ju premtojnë, ju nuk merrni gjë, pastaj ktheheni në të njëjtën situatë. Pse besoni ju tani më që do të ketë një rezultat tjetër dhe pyetja që shkon paralel me këtë për të lejuar ty të flasësh është pra ndoshta nuk kanë kokën në Shqipëri njerëj që ju jeni në grevurie dhe mund të vdisni. Mos ndoshta duhet ta lini atë vend, të hani mirë dhe të niseni me këmbë drejt Tiranës për të shkuar tek kryeministria dhe që të filloni të bërtisni fort aty se ndoshta atëre do t'ju kenë dëgjuar më mirë. Po, faleminderit për kohën që na kushton Adi. Unë do ta filloj nga fundi i gjithë pyetjes suaj. Ne ishim para pak ditësh tek ministria dhe ata nuk e kanë kokën zbrisur dy shkallë poshtë. Për një viti naftar protestojnë në gjitha mënyrat, një protest paqësore e nisur që në muajin janar, duke ditur që për një periudhë të gjatë kohore këtu është bërë një talloj nga kompanitë të ndryshme qera mase, vinë çuditërisht, vinë si triumfatorë, si kompani shumë fuqishme, dhe çuditërisht në fund dalin falimentuara, por kostot ekonomike bien gjithmonë mbi naftëtarët. Dhe jo pa qëllime theksoa prej vitesh naftart janë në rrugë, sepse naftart i kanë provuar të gjitha format e protestës, kanë hecur dhe në këmbë për kilometra të tëra drejt Tiranës, ju është dhënë një zgjidhje emergjente për paga mujore, por kur nuk morë një zgjidhje afatgjatë. Duke parë që realisht naftëtarët nuk kanë qenë të përfaqësuar bëjmësisht, që nga sindikatat që ata i përfaqësojnë, sepse unë kam një pyetje, Adi, mirë në teren që naftëtarët tani kanë kuptuar që duhet të jenë gjithë bashkë dhe duke qenë gjithë bashkë, i detyrojnë organet kompetente që ndoshta edhe mbasi periudhë gjatë kohore të reagojnë. Po çuditërisht vallë me kërkesat e sindikatave në Tiranë, a keni ndjerë ju ndonjë reagim të tyre? Unë jam i bindur tek gjithë kjo lëvizje që ne kemi nisur, sepse kemi tek e fundit kemi paraqitur shumë qartë dy probleme të cilat ndoshta janë shumë e thirrë për naftëtarët. Pyetja e parë që i shtrohet gjithë atyre që janë kompetent për zgjidhjen tonë është, vallë një ditë me mashtrimet që ata bëjnë sistematikisht në media, a do filloj punë rafineri? Dhe pyetja e dytë është që kur ata e delegojnë gjithë kompetencën e tyre te privati, a gjenë sot privati tjetër rafineri, se vendi privatës janë aftëtarë që janë sot në rafineri. A mbanë ndjen për gjithë si kryshtet, për gjitha shtetas vetë që merë taksat atime. Që që kanë shumë enigma dhe shumë pyetje nga naftëtarë dhe ndaj nuk ka reagim nga palëdatë. Gjithë vjen fajtor ndaj naftëtarëve. Le të flasim pak për shkallëzimin.